është përparim së pa ju është deputet i Lëvizje Socialiste për Integrim, dhe cilë është reagimi juaj lidhur me akuzat që ka bërë Partia Demokratike dhe qëfar ka ndodhur në Bulqiz? Duket qartë që Partia Demokratike ka humbur fare gjithësinë, sidomos në Bulqizën. Nuk ka lidhje fare asë me simpatizantët e SRI-s, gjithë simpatizantët e LSI-s dhe Partisë Socialiste janë qendër qytetit dhe prisë ishte dy kundet e fundit që deputeti i Partisë Demokratike Erland Keda bashkë me kandidatin për kryetar bashkie dhe rreth 100 simpatizantë tyre kanë bllokuar shumë pranë Bulqizës për të nguar procesin normal të votimeve, madje do të thoya shumë normal dhe shumë i qetë gjatë gjithë ditës në Bulqizë. Është një fitore e thellë e Aleancës, sa lën qetë Aleancës, numër votat edhe sa ngulën. Pra procesi numërimit në Bulqiz, ju po thoni, si është në këto momente, si po vion në këto momente? Nuk ka proces votimi, pas janë shfugoni me dy komisioneri, i Partisë Demokratike, i Partisë i Aleancës, bashkë me shoferi dhe punojnësin e policis, i blokuar nga simpatizantë Partisë Demokratike shumë pranë qytetit të Bulqizës. Furgoni ku ndodhen kutitë e votimit? Po, dhe madje dhe një makinë shoqëruese është dënuar duke thyer xhamat. Më thonë që kandidati i Partisë Demokratike ka goditur dhe shoferin e makinës. Në hyrje të qytetit të Bulqizës? Në hyrje, po. Dhe kanë bllokuar për momentin në furgonin bashkë me kutitë e votimit. Nuk e lejojnë pra të shkojnë në qendrën e numërimit, doni thoni? Po, po janë forcat policisë atje. Normalisht nuk e di, kam kontakte me policë, edhe nuk e di çfarë ndodh, çkritës, çfarë. Këto janë informacione që ju nuk besoj që ndodheni në Bulqiz, po janë informacione që ju vinë nga... Unë jam në Bulqiz për e ditës, jam në qendër qytetit, ishim në qendër qytetit bashkë, simpatizant, po vini gjithë kutit normalisht, pritë një fitore shumë e thejë në Bulqiz, Lul Basha se pra në ndodh, a edhe Edi Paloka i kanë thonë dalit të thotë ëmbra, edhe të bëjri skenare. Ta në kjo është Partia Demokratike, këshu ka vazhduar këtë situatë, se pranojnë dhe Bulqiz këtë situatë, për ne s'kemi që bëjmë Partia Demokratike, nuk mund të ndrëmë tani mundin e popullit, si pas tyre. Po, dakor... 180 vota që janë në kutitë e votimit, deti numërojmë për Partia Demokratike dhe të vazhdojmë numërimin, sepse shumë e të e Bulqiz. Nuk nikon fare të këtë proces. Ka forca policie? Ju thash, unë jam qendër qytetit, nuk merrem unë me thyrje makinash, asë me thyrje kutis dhe asë me grabitin. Nëse gjëra tjera ndodhin, merret policia, merret prokuroria, merret gjykatat, merret organet që merren atë punë. Nuk merret asë deputetit dhe anketa që shkojnë atje, me sa di janë vetë armatosur në armë bashkë me kandidatin e Partisë Demokratike, nuk merren asë simpatizantet e partisë... Aleancës, ato simpatizane për zëmër, leta lënë fugoni dhe diktua dhe ka që është të rja. E kuptoj, e ky është reagimi juaj përse për këtë akuzave, apo e kësha fjallën nëse ka forca policie tek furgoni blokuar që ju deklaroni se është blokuar nga Partia Demokratike? Po, absolutisht që ka, është shefi policisë bashkë me forcat tjera, policie që janë atje. Pra, policia është informuar për këtë gjë, për këtë situatë, më thëmë? Prej 2 orës, por ka njatë në bështetë dhe spartë të dhumatike që më thonë që kanë rrethuar furgoni dhe nuk e di që reagime kam policisë dhe tyre. E kuptoj, dakord zoti Spahiu, falimderit për këtë lidhje. Mirë pashë. Ishim me përparim Spahiu, deputet i Lëvizjes Socialiste për Integrim i qarkut Dibër, a i ka reaguar sa i takon akuzave që janë bërë nga Edi Paloka, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike lidhur me grabitjen si pas zoti Paloka të kutive të votimit nga ana e LSI-s, nga militantët e Lëvizjes Socialiste për Integrim, që a i pretendon se ka ndaluar furgonin ku ndodheshin kutive të votimit dhe fletët e votimit të cilat po transportoheshin drejt qendrës së numërimit. Kret version tjetër dëgjuam nga zoti përparim Spahiu.